Sot na ndajnë vetëm 77 ditë nga 23 qershori, dita kur shqiptarët do të largojnë me votë Sali Berishën, kryeministrin e rënimit të vendit. Lufta ndaj krimit është një tjetër dështim i Sali Berishës. Ditë për ditë shohim se si shteti zbrapset përpara krimit. Qeveria e ka humbur luftën kundër krimit edhe shkaqeve të tij. Në vitin 2005, statistikat evidentonin 8.250 krime në vit. Sot, pas 8 vjetësh me Saliun kryeministër, shënohen 20.688 krime në vit. Pra, vit pas viti, që kur Saliu erdhi në pushtet, progresioni i rritjes së kriminalitetit është mesatarisht 1.500 krime në vit. Ndërkohë që vetëm në vitin 2012 u raportuan 3.029 vepra penale, më shumë se në vitin 2011. Ndërkohë që mjaftojnë shifrat e mposhtme për të parë se sa frikshëm ka dalë rendi nga kontrolli i qeverisë. Janë katërfishuar plagosjet nga 875 në 2005 në plot 2550 në vitin 2012. Ndërkohë që Shqipëria është vendi evropian me numrin më të lartë të vrasjeve për 100.000 banorë. Janë dyfishuar krimet kundër pronës. Janë dyfishuar vjedhjet në banesa dhe kompani private. Janë dyfishuar vjedhjet e makinave. Janë rritur vjedhjet me armë. Janë rritur vjedhjet me dhunë. Dhe të gjitha vjedhjet e llojeve të tjera. Është një fakt i provuar tani më që kjo qeveri dhe ky kryeministër nuk e garanton dot jetën e qytetarëve shqiptar. Qytetarët sot e dinë që me këtë qeveri do të vazhdojë të ketë rritje progresive të krimit dhe të dhunës në familje. Për një arsye shumë të thjeshtë. Me Saliun dhe me flamuri ministër të brendshëm, me burgat edhe kuliçat që drejtojnë policinë e shtetit, për sa kohë pushteti shtrëngon duart në krimin për përfitime të paligjshme në kurriz të sigurisë së qytetarëve, Shqipëria edhe shqiptarët nuk do të njohin kur as rend, as siguri, pavarësisht se sa mund të ashpërsojmë legjislacionin edhe dënimet për vepra të ndryshme penale. Për Partinë Socialiste, siguria e jetës është gur themeli për një zhvillim të qëndrueshëm në të gjitha fushat e jetës, të punësimit, të shëndetësisë, të edukimit dhe të kulturës. Ne kemi atë që kjo qeveri nuk e ka, vullnetin për ta luftuar krimin dhe një strategji të mirëfillt për ta luftuar krimin. Për të rikthyer sigurinë, sot, më shumë se kur, duhet një qasje e dyfisht. Nga njëra anë, luftë frontale me krimin, nga ana tjetër, hapja e një beteje shumëplanshe me shkaqet e krimit. Në 300 ditët e para, ne do të arrivëm policinë e shtetit në krye të detyrës, dhe Shqipëria do të shohë me sytë e saj një polici të rilindur. Do të riorganizojmë rënjësisht policinë e shtetit dhe të gjitha forcat e rendit dhe të sigurisë. Do të rritim trajtimin financiar për policinë e shtetit dhe do të çlirojmë atë nga kupola e policisë, nga burgat dhe kuliçet që e kanë tradhtuar policinë e shtetit dhe i kanë lënë qytetarët të pambrojtur përballë revanshit të krimit. Do të themelojmë byron kombëtare të hetimit, do të rishikojmë gradat dhe do të garantojmë rekrutim shëmbullor. Shqiptarëve nuk do të duhet të armatosen për të mbrojtur pronën, shtëpinë dhe jetën e tyre, sepse shqiptarët do të kenë për krah qeverinë e rilindjes dhe programin e saj. Faleminderit.